Në qendrën kulturore Pjetër Gaci, këto ditë po zhvillohen disa prova artistike nga një pjesë artistëve shkodranë të përbërë nga këngëtarë dhe instrumentistë. Qëllimi i këtyre përgatitjeve është zhvillimi për herë të parë i natës shkodrane në tus të Malit të Zi. Ftesës së komunës së drejtuar nga shqiptarët i janë përgjigjur pozitivisht drejtuesit e qendrës kulturore. Ka qenë një aktivitet i planifikuar me në një bashkëpunim që kemi me komunën e Tuzit, tashmë edhe kjo një komunë shqiptare. E fituar pra nga komuniteti shqiptar në Tuz, edhe e mirëpritëm ftesën e bashkëpunimit. Ata me këtë rast shfrytëzojnë një sezon turistik domthonë dhe kanë menduar që një nga këto netet e rëndësishme me datën 1 korrik të jetë një natë shkodrane. Është hera parë që kënga shkodrane shkon kështu organizuar në Tuz. Në këtë mënyrë, ansambli i këngës shkodrane pas suksesi që pati pa kohë më parë në kryeqytet ka menduar që këtë kënaqësi t'ia dhurojë edhe shqiptarëve në Malin e Zi, duke vazhduar t'i qarkullojë sa më densisht këto vlera të muzikës shkodrane. Bardhyl Hysa tregon se si do të paraqitet formacioni shkodran në këtë natë të veçantë. Ne ruajm konturët e formacionit klasik, si po e quaj klasik, pra tradicional me instrumenta që janë jo elektronike. Por me instrumentat sa më original që përcillet ahengë shkodranë. Dhe pra, në situatën e zhvillimeve artistike, ne kemi ditë të ruajmë vlerat originale dhe mundohemi të përcjellim ato sa më të pastra edhe të brezi ri. Edhe një nga përfaqësueset e brezit të ri të këtij ansambli, Sevina Kurti, e vlerëson këtë mundësi që i jepet për të prezantuar sa më densisht vlerat artistike të këngës shkodrane. Mendoj se kjo është një mundësi shumë e mirë si për këngëtarët e rinj që të japin ato vlerat e tyre, si për ato që kanë edhe experience, pasi kjo ndihmon edhe që të zhvillohet më shumë kënga shkodrane, të hapet më shumë nëpërtreva të ndryshme, edhe të mësojnë më shumë për kulturën tonë, pse jo. Nata shkodrane në Malin e Zi do të zhvillohet mbrëmjen e së premtes duke filluar nga ora 20.